Ndihmoj gjithve edhe sot shiba I dëmon ka shku goxha lart edhe më shkërku një video që ta krijoj sa përket blerë se si bëhet kjo. Këtë video do mosh me kërku në YouTube, kështu që e kam premtuar që do e bëj edhe postat e mënyre. Tani si funksionon kjo? Spori dëmon hopim këtë trust wallet. Momentin që kemi hapur trust wallet, kreqa nevojitet neve shkojmë te ky browseri këtu. Edhe do shkojmë të kërkojmë spori shembull këtë coinin në coin market cap. Vetëm shkojmë coin market cap. Presim dhe të hapet faqja. Ky është ai website, coin market cap. Tani kur jemi këtu, kreqa nevojitet, klikon në search. Edhe këtu vetëm e shkruajmë emrin e këtij coini siç është këtu. Edhe është kjo e para këtu në listë. Klikojmë prap. Ja ku erdhëm, domethënë te ky coini. Ka posë ngritje goxha të mirë sot, fantastike është për momentin të vërtetën. Edhe na nevojitet shkojmë te kontrollta. Kjo është e kontrollta, kjo këtu. Pra klikojmë në këtu dy katrore këtu, edhe kopiohet kjo. Mundeni me shkue direkt edhe unë gabova që klikova ato, si do qoftë mundesh me shkue edhe këtu, edhe me kopjue këtë kontratë. Vetëm dhe, kopit, pra për moment e kopjuam, e largojmë këtë në X këtu lartë, sepse posa kemi kopjuar, s'kem nevoj, tani mund, po të njëjtin browser, shkoni te kjo PancakeSwap, edhe kur të jeni në kësi mënyre, nëse volleti shfaqet apo portofoli shfaqet kryen e gjatë, dije që jeni I lidhur, nëse ju vetëm shtypni connect, edhe kësaj që ja unë po bëj disconnect për moment, ju shfaqet kësaj, ju duhet të klikoni në connect, edhe thot me cilin vollet dëshironi, trust wallet, edhe fillon të konektohet, ndoshta e kërkon domosdoshmë që kështu është kjo PancakeSwap duke u konektuar me volletin juaj, jeni sigurt, po edhe pranoni domosdoshmë mënyrë. Tani këtu tek Ethereum, ikonja e Ethereumit që keni këtu lart, e ndryshojmë këtë. Nuk pat nevojë këtë fare, të vërtetën me fani, por e ndryshojmë këtë sepse e preka gabimisht tek BNB, për shkak që ky coin e ka me BNB, ja ku keni ikonën këtu, me qenë me Ethereum, atë duhet ta ndryshojmë këtë. Duhet ta zgjedhëm për shembull Ethereum, por nëse është me BNB, atëherë vetëm e zgjedhëm këtë me BNB. Tani kjo ku është cake, e klikojmë, edhe për shkak që kemi kopjuar kontrollën, vetëm kalojmë kontrollën këtu paste. Nëse edhe na u shfaqet neve me njeher. Ja kësaj. Tani, për tu bler, mundesh me bler me BNB. Shfaqen parat mu këtu. Pra ku këtë pjesën këtu shfaqen 0.020323218, edhe ti mush me shkru për shembull 0.0 në moment shfaqet $5.35, nëse dëshon ta blesh për shembull këtë coin, edhe mundesh me shkruaj më njëherë me slippage 0.1, sepse nuk po marrë tatim fare, pak mos them, domethënë nuk merr tatim fare. Edhe mundesh swap edhe confirm swap. Kësaj bëhet blerja, ndërsa shitja bëhet kësaj. Klikon në këtë shigjetën që është këtu mu në mes të dy coinëve BNB dhe Shiba I, kliko. Edhe këtu I ndrojnë pozicione tash, Shiba I del për të shitur, ndërsa BNB të mohon ti konverton këtu coina në BNB. Tani ne çfarë do bëjmë? Shkon tek max, nëse dëshiron maksimumin të përfshitur, nëse dëshiron 25%, 50%, 70% e kështu me radhë. Nëse shkojmë max, atëherë presim, ja ku e kemi, edhe tregon se nëse ti konverton tani për tani këto coina që ke bler, atëherë 345. Domthon ka shku goxha mirë prej shumës, prej 160 më duket që I kam investuar, tani kem shumën 345. Unë mund ta shes më njëherë për ta shitur për shembull të bën swap edhe confirm swap. Në momentin që shtyp butoni confirm swap, atëherë pret dikon 5 sekonda edhe
këtu konvertohen prej Shqip ai që shfaqet këtu në BNB. BNB pastaj ti mundesh me dërgu. Për shembull, për t'i dërgu këtu tek Binance, krejt që nevojitesh klikon tek Binance. Momenti që ki tek Binance, klikojmë tek Wallet këtu, apo portofoli. Tek portofoli ne duhet deposit të klikojmë. Kur jemi në deposit, shkojmë këtu lart tek search, e shkruajmë BNB. Nëse ne dëshirojmë të dërgojmë prej trust walletit direkt në Binance, është kësaj. Pra shtypëm këtë BNB. Edhe bëjmë BNB Smart Chain BEP 20 e zgjedhëm këtë këtu lart. Tani e kemi kontratën e re, shkojmë copy, e kopjojmë pra këtë kontratën, e largojmë këtë krejt, shkojmë tek Trust Wallet, është me Face ID, tani tek Trust Wallet, ne shkojmë tek Home, sepse duhet ta gjejmë ku e kemi këtë BNB, ja ku e kemi këtë këtu, BNB, mos harroni edhe me këtë ngjyrën që shikoj kështu, edhe ke 535.32 për moment. Shtypëm këtë. Tani dëshirojmë të dërgojmë parot prej BNB-s që kemi, ato që i fituam për shembull, edhe direkt tek Binance, klikojmë në Send, sepse dëshirojmë të dërgojmë. Kalojmë atë kontratën që posa kemi kopjuar, mos shlyni diçka brenda kontratës, siç e shihni si në këtë mënyrën këtu, mos shlyni as edhe një shkruajnë apo numër, do të jetë asisoj. Mundesh me shkruaj max, nëse dëshon maksimumin, sepse unë ende nuk e kam shitur, po flas. Atë shfaqet në dollar poshtë për shembull 5.54. Mund të shkruajmë next, edhe confirm. Në momentin që shtyp butonin confirm, atëherë brenda 1 minuti dërgohen direkt në Binance. Kësaj pra mundesh me ble edhe me shit Shiba ai coin, edhe pastaj mundesh me dërguat fitimet direkt në Binance nëse i dëshironi. Ju falenderoj shumë.